Zonja e zotrinj, ju përshëndes nga Ditari, këtu në A2 CNN, kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Më 19 dhjetor bëhet betimi i 8 antarëve të SPAK tek presidenti i Republikës me shkrirjen e krimeve të rënda. Prokurorët përkatës u caktuan në detyra të tjera. Pedagog të gazetarisë dhe juridikut kundërshtuan miratimin e paketës antishpifje nga mazhoranca, duke e parë atë si cënim të lirisë së medias. Tërmeti shtyn për në janar draftin e opozitës për reformën zgjedhore. Aleatët e Bashës janë të ndarë për të ulur në tryezën e rindërtimit të thirrur nga Edi Rama. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë ditarit do të ndiqni. Nis rindërtimi banesave të dëmtuara në Durrës në asistencën e grupeve izraelite, ndërsa shiaku ngjan si një sken krimi ku në shumë banesa është vendosur perimetri i sigurisë. Britanikët votojnë për zgjedhjen e ligjvënësve të rinj. Parashikimet flasin për konservatorët, favorit për konfuzionin shumë të qytetarëve mund të ndikojë rezultatin. Derbi kryeqytetit hyn në fazën e nxehtë të tij. Partizani kërkon të ruajë kreun e renditjes, ndërsa Tirana t'i jap fund ecurisë negative e cila zgjat prej 6 vitesh. Prokuroria për krimet e rënda do të pushojë së ekzistuari në datën 19 dhjetor për t'i hapur rrugë nisjes së funksionimit të SPAK-ut. Këshilli i lartë i prokurorisë vendosi të transferojë prokurorët aktual të krimeve të rënda tek Prokuroria e Tiranës, ndërsa ish kryeprokuroren e përkohshme Arta Marku në apel. Ndërkohë, kreu i KLP-s njoftoi se në 18 dhjetor do të intervistohen kandidatët për kreun e SPAK. Po, kjo është e saktë. Në datën 20 nuk do të ketë më prokurorit krimeve të rënda, as gjykat krimeve të rënda. Ne kemi koordinuar qoftë me presidentin e Republikës, qoftë edhe me Këshillin e Lartë Gjyqësor që në atë datë institucionet e reja në nivel prokurorial dhe gjyqësor të jenë në eficiencë. Prokuroria për krimet e rënda nuk do të ekzistojë më pas datës 19 dhjetor, datë kur 8 prokurorët e zgjedhur të SPAK, prokurorisë së posaçme antikorrupsion, do të betohen para presidentit të Republikës. Pas këtij betimi, merrjet SPAK, struktura e re hetimore që do të hetojë zyrtarët e lartë dhe politikanët e akuzuar për korrupsion dhe për përfshirje në krimin e organizuar. Për shkak të shkrirjes së prokurorisë së krimeve, në mbledhjen e së njëjtës, KLP vendosi transferimin e përkohshëm të prokurorëve që aktualisht janë pjesë e shkallës së parë e të dytë të saj. 12 prokurorë të krimeve, mes të cilëve edhe titullaria aktuale, Doni Kaprela, u transferuan në prokurorinë e Tiranës. Pjesë e kësaj liste është edhe prokurori Anton Martini, kandidat për SPAK, i cili ka dalë në seancë dëgjimore në vetting, por ende nuk është shpallur vendimi përfundimtar për të. Në prokurorinë e kryeqytetit u caktua edhe prokurori i apelit të krimeve Isajata. Ndërsa ish prokuroria e përgjithshme e përkohshme, Arta Marku, do të transferohet në prokurorinë e apelit Tiranë, vendim që hyn në fuqi në 1 janar 2020. Pas kalimit në apel, Marku humbet edhe pozicionin e saj si anëtare e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi për vitin e ardhshëm. Sipas KLP, transferimi i përkohshëm i prokurorëve do të zgjasë 3 muaj. Kërkimet e përkohshme që bëjmë ne nuk kërkojmë kërkimet e prokurorëve. Këto janë ato mënyra veprimit të Këshillit, ku Këshilli ka si interes primar sistemin. Pra ne duam bëjmë sistemin funksional dhe e përdorim caktimin e përkohshëm. Kreu i KLP, Gent Ibrahimi, tha se në 18 dhjetor, Këshilli do të intervistojë 3 kandidatët, Arben Kraja, Edvin Kondili dhe Altin Domani, mes të cilëve do të zgjidhet kreu i SPAK. Armand Bajrami ishte sot në mbledhjen e Këshillit të Lartë Prokurorisë dhe do të mësojmë nga ai më shumë në një lidhje të drejtë për drejtë. Armand, mirëmbrëma, duke qenë se në datën 20 Prokuroria dhe Gjykata e Krimeve të Rënda nuk do të funksionojnë më me çështjet që ato kanë patur të nxehta, ato që janë quajtur të nxehta deri më tani, çfarë do të ndodhë më tej? Arlin, tha nga momenti që Këshilli i Lartë i Prokurorisë vendosi të emërojë 8 antarët që do të përbëjnë prokurorinë e posaçme antikorrupsion të njohur dhe si SPAK, është punuar në gjykatën dhe në prokurorinë për krimet e rënda për kategorizimin e dosjeve, se cilat do të qëndrojnë pra në këtë prokurori dhe cilat do të përcillen, do të delegohen në prokurori tjera të rretheve. Sipas informacioneve që kemi, janë gati 400 procedime penale, të cilat janë aktualisht në duart e prokurorisë për krimet e rënda, nga të cilat vetëm 110 prej tyre mendohet se do të vijojnë
të qëndrojnë në duart e prokurorëve të SPAK dhe do të hetohen nga prokurorët e strukturës së posaçme antikorrupsion, ndërkohë që pjesa tjetër, diferenca, do të delegohen në prokuroritë e rrethave përkatëse gjyqësore, ku edhe do të vijojnë hetimet e tjera. Po ndërkohë, Mandja, mund të themi që Prokuroria e Krimeve të Rënda e përmbushi misionin e saj? Arlind, Prokuroria për Krimet e Rënda lindi në vitin 2005, kur edhe filloi funksionin e saj dhe të paktën në vitet e para të saj u bë promotore e goditjes së krimit të organizuar. Kujtojmë që ka kaluar në filtrat e saj, kanë kaluar mbas viteve 2005 bandat më të rrezikshme në Shqipëri, bandat të atyre viteve, theksojmë bandën e Durrësit, bandën e Lushnjës, bandën e Cerrikut, atë të Qafgjashtës, apo edhe grupe të tjera kriminale të angazhuara në trafikimin e drogës, trafikimin e qenieve njerëzore. Njëkohësisht, e njëjta prokurori ka kaluar në dosje dhe ka skeduar dhe hetuar element shumë të rëndësishëm dhe të rrezikshëm të botës krimit, të akuzuar për vepra të rënda penale, mes cilave edhe vrasjet punonjësve të policisë. Kanë qenë prokurorët e kësaj prokurorie, të cilët kanë kërkuar 10 burgime të përjetshme, shumë prej cilëve edhe janë miratuar nga gjykata. Por gjithsesi, tashmë kjo prokurori besoj se do të kujtohet dhe ka qenë një histori suksesi për drejtësinë në Shqipëri, por tashmë ajo do të shkrihet për të hapur rrugë prokurorisë së posaçme antikorrupsion SPAK, e cila është struktura që do të hetojë politikanët dhe zyrtarët e lartë të akuzuar për korrupsion apo për përfshirje në krimin organizuar, dhe tashmë mbetet të shohim se sa do t'ja arrijë kjo strukturë e re hetimore të jetë e pandikuar politikisht apo nga ndikimet të tjera të jashtme. Armand Bajrami, unë të falenderoj për këtë bisedë dhe detajet që përcolle në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Ambasada Amerikane vazhdoi publikimin e videove që informojnë publikun mbi institucionet e reformës në drejtësi, duke u fokusuar këtë herë tek SPAK-u, struktura e posaçme antikorrupsion. Qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është e përkushtuar në luftën kundër korrupsionit, tekson mesazhi, dhe kjo luftë është prioritet edhe ambasadës amerikane në Tiranë. Me të ngritur, SPAK-u do të shënjestrojë korrupsionin e nivelit lartë, sqaron ambasada, ndërsa nënvizon se kjo strukturë do të funksionojë në mënyrë të pavarur. Ditët e shkuara të zyrtarëve të korruptuar dhe bosëve të krimit që ishin të paprekshëm, po u vjen fundi, thot ambasada amerikane. Për të trajnuar stafin e SPAK-ut, ndërkohë, në janar do të vinë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës 35 prokurorë. Qindra të dënuar pritet të përfitojnë nga amnistia e parashikuar këtë fundvit. Ministria e Drejtësisë Etilda Gjonaj bëri me dije kategoritë që përfitojnë, ndërsa shtoi se nevojitet mbrojtje e veçantë edhe për drejtuesit e burgjeve në vend. Qeveria do të shqyrtojë javën e ardhshme vendimin e Ministrisë së Drejtësisë për amnistinë e fundvitit. Donse nuk ka një numër të saktë të dënuarve që do të lirohen nga qelit. Kategoritë kryesore që përfitojnë janë 3. Një amnisti për herë të fundit u ndërmor në vitin 2016. Ministria e Drejtësisë ka depozituar propozimin e saj në Këshillin e Ministrave dhe Këshilli i Ministrave do ta miratojë ditët në vijim, duke përfshirë të gjitha kategoritë të cilat ne kemi pasur më shumë prioritet, siç janë kategoritë e grave, të miturve, por njëkohësisht dhe ata të cilët janë të moshuar. Në Komisionin e Ligjeve, Ministria Gjona i pranoi se drejtuesit e burgjeve janë kërcënuar, ndaj do merren masa për ruajtjen e tyre. Një strukturë të posaçme, e cila është konsideruar shumë e rëndësishme për të funksionuar në sistemin e burgjeve, që ka të bëjë me një ndjekjen dhe monitorimin e zbatimit të 41 bis, do të jetë një strukturë e posaçme pranë drejtorisë së përgjithshme të burgjeve, dhe e dyta do të jetë një strukturë e cila do të garantojë dhe do të kryej mbrojtjen e posaçme të atyre punojësve, drejtuesve të policisë së burgjeve apo drejtuesve të institucioneve, në rastet kur do të kenë kërcënime apo do të gjenden para rrezikshmërisë nga subjektet të cilat do të jenë subjektet të cilët kërcënojnë. Prej kërcënimeve mësohet se ka rënë dhe vetë drejtori i përgjithshëm i burgjeve Agimi Ismaili, rast për të cilin kanë nisur hetimet. Në Komisionin e Medias vijoi edhe sot debati për paketën antishpifje. Seanca dëgjimore e ditës së sotme me pedagogët e gazetarisë rezultoi shumë e ashpër. Debatet atje i ka ndjekur reporterja kolegja jon Elona Gjylmi, me cilën do të zhvillojmë një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente. Elona, mirëmbrëma, të përshëndes. Atëherë, cili ishte qëndrimi i pedagogëve sot?
Pedagogët ishin në të njëjtën linjë me gazetarët apo shoqatat e medias, të cilët kanë raportuar dhe më herët në komisionet e kuvendit, konkretisht në 3 komisione njëkohësisht ku përshirtohen 2 nismat e paketës antishpifje, siç quhet ajo, dhe ata kërkuan që qeveria dhe majoranca ta tërheqë këtë nismë pasi rikthen diktaturën dhe rikthen kohën e komunizmit ku liria e fjalës nuk ishte e disponueshme për qytetarët dhe jo më për mediat. Pra pati një debat të ashpër midis pedagogëve dhe deputetëve të majorancës, madje zonja Kumbaro u largua nga mbledhja pas përballjes verbale me ish deputetin Mark Marku, aktualisht pedagog në Fakultetin e Gazetarisë, por gjithashtu dhe deputetët e tjerë, qofshin të opozitës, qofshin të majorancës, patën një konfrontim verbal dhe nuk kishin ide të njëjta dhe qasje të njëjtë me pedagogët e Gazetarisë. Ndërkohë, Elona, majoranca po e mbron draftin, po opozita parlamentare, çfarë qëndrimi po mban në lidhje me këtë paketë? Koha kur kjo paket do të diskutohet dhe do të miratohet në seancë plenare është data 18 dhjetor dhe gjithë synimi i majorancës është pikërisht kjo. Ditët e nesërme do të nisë dhe shqyrtimi nen për nen dhe do të përfshihen, të paktën kështu pretendon majoranca, të gjitha vretjet që shoqatat e gazetarëve apo dhe pedagogët apo grupet e tjera të interesit, përfshirë dhe ndërkombëtarët, kanë bërë për nisma, do të përfshihen dhe do të jenë pjesë e neneve të veçanta të këtyre nismave. Por ajo që u vuri sot është se pavarësisht se majoranca ka ngul tek ideja e saj se nuk po dhunohet liria e medias, deputetët e opozitës paraqiten të ndarë. Gjatë debatit që pati midis zotit Alfred Lela dhe deputetëve të caktuar të majorancës, në mbrojtje i kanë dalë dhe deputetë të opozitës duke kundërshtuar qasjen e pedagogëve të Gazetarisë, duke përmendur dhe pronësinë që ata kanë mbi disa portale dhe sipas tyre kundërshtia niset pikërisht nga fakti që janë pronarë të këtyre portaleve. Por mbetet për të parë se si do të jetë vota e tyre në seancë plenare. Megjithatë, atë që ndodhi sot në Komisionin e Medias, unë ftoj të ndiqni në kronikën e përgatitur. Gjatë gjithë seancave dëgjimore me njerëzit e medias për paketën antishpifje, ajo e sejntes ishte më e ashpra. Mirela Kumbaro nuk ishte e vetmja ndaj të cilës u adresuan kritikat e pedagogëve të Gazetarisë. Një zëri ata i quajtën 2 ligjet e qeverisë si rikthim në diktaturë. Pse nuk nxehesh kursive të keqe edhe kryeministri jot në zonë? Zoti Marku, të lutem. Figurat e kryeministrit i përkthejmë ligje. Jemi në sistem diktatorial këtu. Kap qatë kapësh bën një ligj. Metafora Kazanit po shndrohet në ligj. Nesër fëmijët tuaj do jetojnë këtë vend, nuk do zgjellin ndoshta karrierën tuaj, do kenë nevojë për hapësirën e fjalës lirë, do duan të bëjnë profesionin e gazetarit, nuk duan të bëjnë ndoshta profesionin e lakeut apo të servilit. Por ndërsa majoranca mbron qëndrimin e saj se ligjet nuk janë për censur, por për rregullim, njerëzit e medias u desh përballën dhe me disa prej deputetëve të opozitës, që ndryshe nga kryetaria e komisionit Fatjona Dimitri, kritikat nuk i kishin ndaj ligjit, por ndaj gazetarëve. Të shtojmë edhe një gjë se si financohen këto portale. Kush janë këta biznesmenët nga opozita dhe nga majoranca që ju financojnë dhe ju japin lekët, se do t'ja nxjerrim dhe me fakte ato lekët që merrni. Nevojë për përmirësim në paketën e qeverisë, vërin dhe pedagogët e juridikut, por majoranca duket e vendosur për të vazhduar punën. Se puna për të përmirësuar ligjin, mbas rekomandimeve që kanë si grupet e interesit, fillon nesër. Prej ditës shoqatat e gazetarëve i kanë kërkuar majorancës të tërhiqet nga nisma e saj, duke u referuar dhe kritikave të ndërkombëtarëve ndaj paketës së qeverisë. Pas këtij materiali të zgjeruar të sjell nga kolegja Elona Gjynu, unë falenderoj atë edhe për informacionet që përcollin lidhje drejt për drejt. Opozita duket se është e vetëdijshme se shanset që të kap afatin e dhjetorit për reformën zgjedhore janë të pakta, por aleatët e Partisë Demokratike kërkojnë që shtyrja të mos jetë pafund. Veç dëmeve materiale, tërmeti 26 nëntorit solli dhe pasoja politike. Shpresat e opozitës për të finalizuar draftin për reformën zgjedhore janë shtyrë me 1 muaj. Situata e tërmetit natyrisht i pezulloi deri diku. Tashmë ka rifilluar puna, ka një grup pune ku gjithë partitë politike opozitare kanë antarët e tyre në këtë grup pune, ku thonë fjalën e tyre, edhe për pika të ndryshme të reformës zgjedhore
po punohet dhe së shpejti, nuk besoj që kjo mund të mbaroj brenda këtij viti, duke pas parasysh që jemi para festave edhe situatën që kalum nga tërmeti, por brenda muajit janar, opozita do ketë gati propozimin e saj për reformën zgjedhore. Kreu i LZK insiston që reforma mos shtyhet pafund. Po kur ka vlerë kjo reformë? Qofse zgjedhjet do i bëjmë për 3-4 muaj. Qofse zgjedhjet janë 2021, unë personalisht nuk do të merrem më me këtë reformë, se s'ka asnjë vlerë. Shei pohon se deri më tani aleati i madh nuk i ka dëgjuar propozimet e tij, veçanërisht sa i përket ndryshimit të sistemit zgjedhor. Qum pak, me thënë drejtë. Kështu që nga kjo pikpamje, drafti është një më shumë në mbrojtje të votës lirë, se sa ka element të ndryshimit sistemit. Duket sikur opozita dhe mazhoranca do të shkojnë drejt një bashkimi draftesh, Basha shpreh i gatshëm për dialog, por jo për shtrëngime duarsh. Zhbllokimi i dialogut politik për reformën zgjedhore sipas propozimit të shtatorit, reforma zgjedhore dhe vullneti i qytetarëve përcaktojnë cilësinë e demokracisë, jo fotot dhe shfaqjet midis kryetarit të qeverisë dhe kryetarit të opozitës. Ju faleminderit. Si Basha mendon edhe Dashamir Shei, edhe kur pyetet për ftesën ndaj opozitës në tryezën e rindërtimit nga tërmeti. Nëre uljemi, propozimet tona i kena bërë, projektin tonë financiare afrum, solidaritetin njerëzore kemi afru, ta thash një lloj heshtje politike e kemi bërë, tash për të ullë, për t'i bërë qefin zoti Rama, të rrimë dhe ke mozaiku ne ky guri gri i opozitës, ka të se bëjmë të. Fotografit nuk i do as Agronduka, por është i bindur se një rol mund ta luaj. Kontributi real, sipas me, është të monitoroj realizimin e fondeve të përcaktuara për riparimin e dëmeve të tërmetit. Konferenca e donatorëve ndërkombëtar në ndihmë të Shqipërisë do të mbahet më 19 ose 20 janar, deklarata erdhi nga presidenti i Francës Emmanuel Macron gjatë mbledhjes liderëve të Këshillit Evropian në Bruksel. Ai bëri thirrje për të kontribuar në rindërtimin e zonave të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit, ndërsa idenë e konferencës së donatorëve dha fillimisht në samitin e NATO-s në Londër. De ce qui s'est passé en Albanie, je veux ici adresser un message de solidarité à l'égard. Do të flasim dhe për ato që ka ndodhur në Shqipëri dhe dua të jap një mesazh solidariteti për popullin shqiptar. Do të organizojmë një konferencë ndërkombëtare donatorësh për të qenë sa më pranë Shqipërisë në këto momente të vështira, ku dhjetra persona kanë humbur jetën dhe mijëra të tjerë banesa. Bien souvent, mais surtout leur logement aussi et qui sont dans le dénuement le plus extrême. Do të jetoja në këtë pallat së bashku me fëmijët dhe familjen time, kur themi që është e sigurt, është e sigurt. Koloneli izraelit që drejton grupin e ardhur në Shqipëri pas tërmetit, siguroi me këto fjalë banorët e një pallati në Durrës pas vlerësimit të dëmeve atje. Punojësit e ndërtimit të bashkisë së Durrësit në mbikëqyrjen e ekipit ushtarak izraelit kanë nisur rindërtimin e mureve dhe riparimet e nevojshme në një pallat banimi në Durrës. Ekipi izraelit është kujdesur që suvatimet dhe brezat e mureve të bëhen ashtu siç duhet, në mënyrë që muri të jetë sa më rezistent dhe përrethojë të japë më shumë siguri. Duke u përgjigjur shqetësimit të qytetarëve mbi nisjen e riparimeve dhe sigurisë së pallatit, koloneli që drejton ekipin ushtarak izraelit ka dhënë këtë deklaratë. I would live in this apartment. I would live with my kids. Unë mund të vi të jetoj në këtë apartament së bashku me fëmijët e mi. Ne jemi shumë profesional. Kur bëhet fjalë për qytetarët dhe familjet e tyre, kur ne themi që godina është e sigurt, është e sigurt. Kur themi që duhet riparuar, duhet riparuar. Dhe kur themi që duhet të shëmbet, atëherë do të shëmbet. When we say it should be demolished, it should be demolished. Janë mbi 100 punonjës ndërtimi që janë punësuar nga Bashkia e Durrësit për një periudhë 3 mujore, të cilët do të shërbejnë për riparimin e godinave që nuk kanë dëme në strukturat e tyre. Qyteza e Shijakut ishte një ndër zonat që u prek më rënd nga tërmeti 26 nëntorit. Qyteti tashmë ngjan si një sken krimi me shirita dhe kryqe të kuq vizatuar në godina. Disa prej banorëve shprehen se ende nuk kanë marrë një përgjigje për shkallën e dëmtimit banesave të tyre. Pallate të dëmtuar dhe të rrethuar me shirit, disa të shënjuar me kryqin e kuq dhe banorë që përpiqen të shpëtojnë çdo mundin nga banesat e tyre. Është kjo panorama që të shfaqet rrugëve të Shijakut. Edhe në këtë qytet dëmet janë të shumta, jo vetëm për shkak të afërsisë me epiqendrën e tërmetit të 26 nëntorit,
por edhe për faktin që disa prej pasgoditjeve të tërmetit e kanë patur epiqendrën në Shijak. Një lokal që dikur është menduar për të shitur nga pronarët e tij, por sot së bashku me 5 katet e këtij objekti duhet të shembet për shkak të dëmtimeve të marra. Kjo është situata që paraqitet në zonën e Shijakut, një zonë tepër e dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit. Deri më tani llogariten rreth 1000 objekte, të cilat pritet që të prishen në ditët në vijim. Edhe pse kanë kaluar më tepër se 2 javë nga tërmeti shkatrimtar, një pjesë e banorëve janë ende të paqartë se çfarë do të bëhet me banesat e tyre, ndërsa kanë probleme edhe me strehimin. Kanë ardhur herë që kanë pa, jo do Maqedonisë, po nuk na japin përgjigje se çfarë do bëhet, as jo, s'po. Do mlihet komisioni thonë, të japin rezultatin, po jo. Por te tu janë pa shtëpi, mezi shtrëngohen ne ka vëllezër, me ka i dhom, ata janë ngush për vete. Bashkisë nga mora si një, si jos. Jam prek shumë. Gjysma qatis ka ra, mori është qa komplet. Dy shtëpia banesa për para me janë të rënume. Unë këto 2-3 ditë me zor hyje derte, mori qatia të ra, unë kam tërnitin edhe shumë. Nuk është marrë asnjë mas për strehimin? Absolutisht, kur kam folur bashkit, dhe shi unë arrush fare se kanë menin ke lugina. Ata apelojnë që strukturat të vendosin një ore më parë mbi gjendjen e godinave dhe të japin zgjidhje për mënyrën se si dhe ku do të strehohen. Tërmeti e ka nxjerrë jashtë funksionit spitalin e Laçit. Ai do të shembet për të ndërtuar një godinë re, ndërsa urgjenca nga çadra përkohësisht është vendosur në ambientet e një kishe. Spitali Laçi do të prishet për të ndërtuar një godinë re. Tërmeti 26 nëntorit e ka nxjerrë jashtë funksionit. Të gjitha shërbimet dhe vizitat e planifikuara janë zhvendosur në Spitalin e Lezhës dhe të Mamurasit, ndërsa urgjenca nga sot është vendosur në ambientet e një kishe. Të emergjencës për Laçin janë vendosur në ambientet që ju shikoni, ambientet të cilët janë përshtatur për të përballuar emergjencat për gjithë zonën. Kapaciteti shtetërve është po ai që ka qenë, dhe emergjenca i përballon, do të përballoj po atë emergjencë që më parë ka pasur dhe do kryej po atë rol që më parë ka pasur. Pas tërmetit, shërbimi urgjencës është dhënë në çadra për banorët e Laçit, por edhe qëndrimi në ambientet e kishës do të jetë i përkohshëm. Mendojmë që urgjenca këtu do qëndrojë një maksimum 2 javor, kohë në të cilën do merren masa për ndërtimin e urgjencës të re pranë ambienteve të spitalit të oborrit të spitalit përpashëm. 12 objekte shëndetësore janë dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit. Ministri e Shëndetësisë nga Mamurasi deklaroi se një pjesë do të rikonstruktohen së shpejti, ndërsa të tjerë kanë hyrë në planin e rindërtimit. Për dëmtimet e lehta ne kemi marrë masat që të mundet që të ristrukturojmë dhe kemi filluar punën për rehabilitimin e këtyre qendrave që kanë patur dëmtimet lehta, kurse për ato që kanë patur dëmtime serioze, ku futet edhe qendra shëndetësore e Mamurasit, që është një qendër shëndetësore që ofron shërbime 24 orëshe, të mundemi që ta transferojmë. Gjatë ditëve pas tërmetit janë kryer mbi 6.000 vizita mjekësore dhe rreth 1.500 vaksinime kundër gripit tek banorët që janë sistemuar në hotele. Mes banorëve të strehuar në hotelet e Shëngjinit izolohet një rast me sëmundjen e zgjebes. I prekuri është një fëmijë moshës 5 vjeç, ndërkohë që e gjithë familja e tij përmbahet në mbikëqyrje dhe me trajtim specifik. Zgjebja është sëmundje infektive, e cila përhapet nga kushtet jo të mira higjieno-sanitare dhe përmes kontaktit me lëkurën. Drejtues të shëndetësisë konfirmojnë për Radio CNN se rasti që vinte nga çadrat po mbahet e izoluar nga banorët e tjerë të sistemuar në hotele, si dhe po trajtohet me medikamentet e nevojshme. Kryeministri Rama shkoi në Durrës, ku vizitoi familjet Meçja dhe Gjana që humbën disa pjesëtarë nga tërmeti 26 nëntorit. Ata sot janë akomoduar në banesa të reja për t'i ndihmuar që të vazhdojnë jetën mëtej. Në familjen Meçja, kryeministri u takua me kryefamiljarin Ajetin, i cili humbi gruan, vajzën dhe mbesën fatkeqësisht, të cilët mbetën nën rënojat e pallatit 6 në Durrës. Rama garantoi familjen për mbështetje nga qeveria. Edhe në familjen Gjana, e cila humbi një antar të saj, kreu i qeverisë dha të njëjtat mesazhe. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ishte në zonën e plazhit në Durrës. Kreu i opozitës tha se 3 javë pas tragjedisë së 26 nëntorit, qytetarët janë të paqartë se çfarë do të bëhet me banesat e tyre. Kjo për shkak të keq menaxhimit nga shteti.
Qeveria nuk ndërmerr asnjë veprim, vetëm show, vetëm përqeshje me fatkeqësinë. Kjo është e papranueshme, është shprehur Basha. Lideri i opozitës tha se është alarmante që ende sot nuk kemi evidentimin e plot se sa banorë janë pas tre, sa banesa dhe pallate janë dëmtuar dhe cilat janë shkollat tek të cilat duhet ndërhyet. Në vijim të Ditari do të ndiqni britanikët votojnë sot për zgjedhjen e ligjvënësve të rinj. Parashikimet flasin për konservatorët favorit, por konfuzioni shumë i qytetarëve mund të ndikojë rezultatin. Derbi kryeqytetit hyn në fazën e nxehtë të tij. Partizani kërkon të ruajë kreun e renditjes, ndërsa Tirana kërkon të jap fund ecurisë negative, e cila zgjat për 6 vitesh. Do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër, do të kthehemi pas pak. Jemi sërish në transmetim në Ditari në mbrëmjes këtu në A2-sjen. Afati i fiskalizimit është shtyrë sërish kësaj radhe nga deputetët e Kuvendit që kanë vendosur datën 1 shtator 2020 si piknisjen e sistemit të ri. Zbatimi do të jetë gradual, ndërsa për biznesin e vogël premtohet aksesi në sistem falas. Deputetët e opozitës votuan kundër projekt ligjit me argumentin se parat mund të përdoren për rindërtimin pas tërmetit. Fiskalizimi do të nisë më vonë nga sa ishte parashikuar nga Ministria e Financave. Deputetët e Komisionit të Ekonomisë kanë vendosur të shtyjnë hyrjen në fuqi të këtij ligji nga 1 shtatori 2020, fillimisht për bizneset e mëdha me qarkullim mbi 8 milion lekë në vit, por të bërë detyrueshëm më pas nga 1 janari për biznesin e mesëm dhe të vogël, si dhe për transaksionet mes sipërmarrjes dhe qeverisë. Ndërkohë nga 1 korriku 2021 do të fiskalizohen edhe pagesat pa para në dorë ndërmjet bizneseve. Ligjvënësi mendon me të drejtë që tatim paguesit dhe ju keni nevojë për më shumë kohë, për informacion, për përgatitje, për aktet ligjore, për aktet në ligjore, dhe 1 shtatori është në ndihmën tuaj. Duhet të përgatiteni, ja ushtym kohën. Po të filloj me bizneset e mëdha, filloj me 5%, me 2% e bizneseve, të cilët kanë dhe infrastrukturën, kanë dhe njohurinë, kanë edhe buxhetet dhe financimin, kanë edhe know-how, kanë edhe ekspertizën financiare për të implementuar një gjë të tillë. Dhe vetëm pasi që ne jemi të bindur, ju të parë jeni të bindur që kjo funksionon dhe është kuptuar dhe mirë kuptuar, të përfshijmë pastaj dhe gjithë bazën. Deputetët e opozitës votuan kundër këtij projekt ligji me argumentin se nuk është i nevojshëm zëvendësimi i sistemit aktual fiskal dhe se këto para mund të shpenzohen për rindërtimin. E votoj kundër sepse mendoj që 40 milion euro që vjen në shërbim të këtij sistemi të ri, që ti përshtatemi teknologjisë, e quaj luks. Këto 40 milion euro mund të shkonin në shërbim të katastrofës së tërmetit që ka ndodhur së fundi. Për bizneset e vogla, fiskalizimi do të vi pa kosto, pasi do të ofrohet akses falas në sistemin qendror. Nuk do kenë nevojë instalim pajisjesh softverike apo pajisje hardware kasa fiskale, por do kenë akses direkt te kjo platformë qendrore dhe do fiskalizojnë aty faturat e tyre. Bëhet fjalë për ata tatim pagues që janë deri në fashën e 2 milionshit, pra janë përjashtuar nga tatimi mbi vlerën e shtuar, dhe kemi menduar që limiti i transaksioneve të jetë jo më shumë se 1 faturë në ditë. Mos ja kufizoni numrin e faturave nga 1 në ditë. Mos ja kufizoni. Do me thënë, jepni një lehtësi dhe indirekt ja merrni duke i kufizuar numrin. Sipas Ministrisë së Financave, mbi 80.000 biznese do të kalojnë nga sistemi i kasave në atë të faturave elektronike, ndërsa kostoja për biznes llogaritet në 17.400 lekë në vit. Lidhja Demokratike e Kosovës ka kushtëzuar bisedimet për marrëveshjen e bashkëqeverisjes me lëvizjen vetëvendosje duke kërkuar garanci për postin e presidentit. Albin Kurti nuk ka komentuar negociatat, ndërsa shprehet i bindur për formimin e qeverisë së re. Lidhja Demokratike e Kosovës dhe lëvizja vetëvendosje vazhdojnë bisedimet për marrëveshjen e bashkëqeverisjes. Albin Kurti bëri me dije se ka pasur përparim në negociatat mes dy partive, ndërsa nuk pranoi të tregonte se në çfarë pike kanë arritur bisedimet. Vullnet të mirë ka, jemi marrë vesh që të vazhdojmë shpejt drejt marrëveshjes, sepse populli ka vendosur ashtu. Nuk është këtu çështja e pëlqesave të ndërsjellta, se një domosdoshmërie që na ka imponuar 6 tetor. Nga ana tjetër, LDK përsëriti kërkesën e saj që në marrëveshjen me lëvizjen vetëvendosje të futet edhe posti i presidentit, madje për këtë kërkon edhe zotim.
Ky pas duhet të jetë pjesë e diskutimit, nëse ne duhet kemi një partneritet, nëse duam që ne postën e presidentit ta kemi si shkas për ta prishur qeverinë apo për ta rrëzuar njëri tjetrin në pranverën e vitit 2020, atëherë kjo është okay. Zgjedhjet e parakohshme të 6 tetorit u fituan nga lëvizja vetëvendosje me një diferencë shumë të vogël nga LDK. Kurti ka bërë me dije se nuk heq dorë nga posti i kryeministrit dhe sipas raportimeve të mediave të Kosovës, palët janë dakordsuar për ndarjen e posteve ministrore, ndërkohë presidenti Hashim Thaçi ka thirrur seancën konstituive të legjislaturës së 7 të kuvendit me 24 dhjetor. Thellohet kriza diplomatike mes Rusisë dhe Gjermanisë që nisi pas vrasjes së një separatisti çeçen në Berlin. Moska thriti ambasadorin gjerman për t'i komunikuar dëbimin e 2 diplomatëve të tij nga Rusia. Ministria e Jashtme gjermane ndërkohë reagoi menjëherë për këtë vendim që e konsideroi të gabuar dhe të pajustifikuar, por Moska përgënjeshtroi Berlinin duke theksuar se kërkoi prej kohësh ekstradimin e atij që presidenti Putin e ka konsideruar një bandit dhe terrorist antirus. Hetuesit gjerman ndërkohë vazhdojnë të shqyrtojnë historinë e spionazhit vitit. Për mediat ndërkombëtare, vrasja e çeçenit në zemër të Berlinit konfirmon ekzistencën e një skuadre vrasësish, të cilët Putin i përdor për të eliminuar disidentët në përbot. 45 milion britanik janë thirrur sot në zgjedhje për të rinovuar parlamentin. Favorit mbetet kryeministri Johnson dhe Partia e tij konservatore, por laboristi Corbyn beson në një rezultat të mirë. Kjo është dita më e rëndësishme e historisë së viteve të fundit të Mbretërisë së Bashkuar. Votimi i sotëm do të vendos fatin e Brexit, të ardhmen e vendit dhe ato të Bashkimit Evropian. Qendrat e votimit janë hapur që prej orës 7 të mëngjesit dhe do të mbyllen në orën 22 të mbrëmjes. Për këtë zgjedhje kanë të drejtë vote 45 milion britanik, ndërsa rezultati do të mund të mësohet vetëm në orët e para të së premtes. Favorit mbetet kryeministri aktual Boris Johnson dhe partia e tij konservatore, që sipas sondazheve do të arrijë një majorancë të plotë. Por rivali i tij kryesor, laboristi Jeremy Corbyn, është akoma i bindur se mund ta mposhtë. Kryeministri britanik zgjodhi mëngjesin herët për të votuar, ndërsa ishte i shoqëruar dhe nga qeni i tij Dylan. Johnson e përqendroi fushatën e tij elektorale duke bindur qytetarët se është i vetmi kandidat që mund të përmbyll procesin Brexit. Ai synon që me një majorancë të plot pas 12 dhjetorit të aprovojë ujdinë e re të arritur me Bashkimin Evropian dhe të përfundojë divorcin nga Brukseli deri më 31 janar të 2020-s. Ndërsa rivali i tij Corbyn ka premtuar mbajtjen e një referendumi të ri për largimin nga BE në një përpjekje për të bindur qytetarët ta votojnë. Këto janë zgjedhjet e treta në më pak se 5 vite dhe të parat që mbahen në muajin dhjetor që prej vitit 1923. Ndërkohë qytetarë të shumt në Mbretërinë e Bashkuar shprehen të zgënjur dhe konfuz nga premtimet e kandidatëve kryesor për zgjedhjet parlamentare. Numri i lartë i të pavendosurve shihet se mund të ndikojë ndjeshëm në rezultatin e zgjedhjeve. Jam i trishtuar që erdhëm sërish në këtë pikë. Duket sikur kanë kaluar vetëm 5 minuta që nga hera e fundit. Dhe të them të drejtën, kemi bërë vetëm hapa prapa, jo para. Mendoj se shumë qytetarë po vuajnë në zgjidhjen e një partie për të votuar, e cila përfaqëson vlerat e tyre. Isha e pasigurt, por tani e kam vendosur për këtë votoj dhe për këtë jam bazuar në politikat për Brexit dhe për hapat e mëtejshëm në këtë proces. Mendoj se gënjeshtrat, egzagjerimet, mungesa e kortezisë, zhargoni, trajtimi i publikut si budalla do të ndikojnë. Prej një viti u kam thënë politikanëve në radio dhe televizione, vërtet mendoni se jemi budallënj? Izraeli po kalon një krizë të thellë politike. Qytetarët do të drejtohen kutive të votimit më 2 mars të 2020-s në zgjedhjet parlamentare të treta në 12 muaj. Sondazhet tregojnë se kriza politike nuk do të zgjidhet as nga ky votim i ri. Sistemi politik në Izrael është në krizë të thellë. Për herë të tretë në 12 muaj, qytetarët do të votojnë për zgjedhjet parlamentare në përpjekje për të nxjerrë vendin nga ky ngërç. Asgjë nuk ka ndryshuar dhe duket si déjà vu, të njëjtët kandidat me të njëjtat premtime dhe me shumë mundësi do të dalë po i njëjti rezultat.
Kryeministri Benjamin Netanyahu kundër rivalit Benny Gantz, ish shefit të stafit të ushtrisë. Netanyahu ka dështuar 2 herë të formojë një qeveri, ndërsa është akuzuar zyrtarisht nga prokuroria në 3 raste të ndryshme korrupsioni, por kjo nuk ka lëkundur mbështetjen e qytetarëve për të. Lideri 70 vjeçar po I përdor akuzat për të fituar pikë, duke I cilësuar si një përpjekje të mediave për ta rrëzuar nga pushteti. Një rival brenda partisë e sfidon atë, megjithatë Netanyahu mbetet figura kryesore e së djastës në Izrael. Partia Bardhe Blu e Gantz u krijua zgjedhjet e kaluara dhe arriti të dalë fituese, por pa mundur të krijojë një qeveri. Strategjia e Netanyahut për zgjedhjet është bazuar në mbështetjen e dhënë nga presidenti amerikan Donald Trump, ndërsa rivali I tij premton të sjellë ndryshime të mëdha. Votimi I ri do të mbahet me 2 mars të 2020-s, megjithatë sondazhet tregojnë se nuk do të sjellë ndonjë zgjidhje për krizën e thellë politike në Izrael. Flasim për sportin tani, një derbi për të fituar, Partizani kërkon të bind në fushë, ndërsa Tirana me Emanuele Ugbo në stol, synon t'i afrohet pretendentëve dhe t'i jap fundet curisë negative që zgjat prej afro 6 vitesh. 3 pikët në duelin e kësaj të premte në stadiumin kombëtar duken detyrim për të dyja skuadrat. Ky së premtes do të jetë një derbi si asnjë tjetër. Partizani Tirana do të jetë ndeshja e parë superiores që luhet në stadiumin e ri, I cili shtohet spektaklit të tifozëve. Një betejë e përjetshme dominuar nga Partizani në vitet e fundit. Vazhdimësia pa humbje duket një detyrim për trajnerin, I cili për rezultatin është gati të heqë dorë nga loja e bukur. Gjithë këto vite Partizani ka marrë rezultate pozitive në derbi dhe synojmë të ruajmë vazhdimsinë. Në derbi nuk ka favorit. Ai që vlen është aspekti psikologjik. Tirana ka një skuadër cilësore dhe padyshim që e shoh ende si pretendent për titullin, por shpresoj të rikthehen në garë në javën pas derbit. Jam pragmatist në jetë dhe I tillë mundohem të jem edhe në futboll. Natyrisht do të hiqja dorë nga loja e bukur për rezultatin në derbi, edhe pse zakonisht rezultati vjen si rrjedhoje lojës së mirë. Në stolin bardhe blu do të jetë Emanuele Ugbo për herë të parë në rolin e një trajneri në derbi. I mësuar të fitoj këto super sfida si lojtar, ish portieri kërkon maksimumin edhe tani në stol, edhe pse nuk e sheh veten si zgjedhje afatgjatë e Tirana. Ne nuk mund ta flasim për objektiva, rëndësishme është një ndeshje rare që duhet fitoje. Ne do futem në ndeshje pa tu marrë maksimumi. Mendon të ardhmen që të vazhdosh punën te Tirana ndoshta deri në fund sezonit? Jo, sepse unë mendoj që Tirana ka nevojë për një trajner pak me shumë eksperiencë. Partizani Tirana luhet këto të premte prej orës 19 në stadiumin e ri kombëtar. Mirë, Tanja Porja do të na sjell përditësimet e fundit sa I takon motit për orët në vijim dhe gjatë ditës së nesërme. Mi mbrëma të nderuar shikues të A2CNN, let njihemi me kushtet e motit për orët në vijim dhe ditën e nesërme. Mbrëmja dhe nata sillin rreshje në pjesën më të madhe të territorit shqiptar. Rreshjet do të jenë shiu dhe me intensitet mesatar në zonat perëndimore, ndërkohë presim rreshje dëbore sërish në zonat malore në lartësi mbi 900 metra në pjesën më të madhe të zonës malore. Dita e nesërme do të sjell edhe kthjellime të shpeshta, këto kryesisht në mesditë dhe orët e para të pasdites, por sërish duke ju afruar mes natës, do të rikthehen rreshjet në territorin shqiptar, ku rreshje mesatare dhe lokalisht intensive priten në zonat perëndimore të Shqipërisë dhe rreshje disi më të pakta në pjesën tjetër të vendit. Përsa I përket vlerave termike, ka një rritje të lehtë të temperaturave në orët e mëngjesit, ndërkohë do të ruhen vlerat e mesditës së nesërme në territorin shqiptar, ruhet maksimumi prej gati 13 gradë Celsius. Edhe kontinenti evropian për ditën e nesërme do vijojë me kthjellime, kjo në zonat veriore dhe pjesën më të madhe të Europës lindore, ndërkohë do të kemi stuhi të fuqishme ere dhe rreshje intensive në jugperëndim dhe perëndim të Europës, rreshje dhe stuhi të cilat gjatë orëve të mesdites dhe pjesën e dytë të ditës së nesërme do të zhvendosen gradualisht në pellgun e Mesdheut, duke bërë që Italia, por pjesërisht edhe Ballkani të kenë rreshje me intensitet mesatar. Temperaturat për ditën e nesërme do të rriten në pjesën më të madhe të kontinentit evropian, më e ndjeshme kjo rritje do jetë pikërisht në pjesën më të madhe të gatishullit iberik. Ky është parashikimi I motit për ditën e nesërme këtu në A2CNN. Bashkë mirupafshim. Informacionet për motin dhe gjithashtu zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota përpara se të ndajemi, ju kujtoj që mund t'i gjeni edhe në faqen tonë të internetit në a2cnn.com. Këtu kemi mbritur në fund të ditarit, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natë e mirë.